Shikues të nderuar, ju përshëndes nga aktualitet këtu në NTV Televizion. Do të flasim sot për marrëdhëniet e tensionuara midis Kosovës dhe Serbisë, ku i vetmi hap drejt der për shkallëzimit mund të konsiderohet lirimi një ditë më parë i tre policëve të rrëmbyer. Duket se po shkon edhe në nivele edhe më të larta diplomatike. Një ditë më parë, sekretari amerikan i shtetit ka pasur një bisedë telefonike me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Ftoj të ndjekim insertin dhe rikthehemi. Sekretari Amerikan i shtetit Anthony Blinken ka zhvilluar një bisedë telefonike me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, me të cilin kanë folur për situatën në veri dhe nevojën për deeskalim të situatës. Sekretari Blinken në njoftimin e tij ka thënë se ka kërkuar gjithashtu një kthim të menjëhershëm në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Blinken në këtë bisedë ka theksuar se plani me tre pika i Bashkimit Evropian është rruga që duhet ecur përpara. Lidhur me këtë bisedë ka dhënë detaje dhe zëdhënësi i Departamentit të Shtetit, Matthew Miller. Ai ka treguar se sekretari Blinken i ka kërkuar kryeministrit Kurti që katër kryetarët e komunave veriore të punojnë nga lokacione alternative. Gjithashtu Miller ka treguar se sekretari Blinken e ka falenderuar Kurtin për pjesëmarrjen në takimin e 22 qershorit në Bruksel. Mirë kemi ndjekur insertin, por për të biseduar më gjërë rreth këtyre zhvillimeve të fundit, ne jemi në lidhje Skype me Lisian Perollin, aktivist dhe përfaqësues nga Partia Socialdemokrate e Kosovës. Zoti Perolli, ju përshëndes. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zotë Perolli, dua ta nis këtë bisedë se si e lexoni ju faktin se sekretari amerikan i shtetit ka telefonuar, ka pasur një bisedë telefonike me kryeministrin e Kosovës, por ndërkaq ka pasur një bisedë tjetër edhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Po, siç mund ta shohim prej deklaratave të zotrit Blinken, po gjithashtu edhe të zotrit Borrell pas takimit që i kishte me ministrat e punëve të jashtme të Bashkimit Evropian, një zëri kanë vendosur që tre pikshin i cili është propozu nga Bashkimi Evropian të mbështetet dhe të jetë pika në të cilën Serbia dhe Kosova do të pajtohen domosdoshmërisht në mënyrë që të deeskalohet situata. Ky po besoj se ka qenë edhe mesazhi shumë i qartë dhe serioz nga zotri Blinken, siç ka qenë edhe nga zotri Borrell dhe Lajçak dhe të gjithë palët e tjera me interes edhe të cilat kanë kontribuar në këtë situatë, por shohim që dal nga dal është përafruar një situatë ku deeskalimi do të ndodhë, pra Kurti do të tërhiqet nga veriu. E kem parë edhe që Vučići ka hequr dorë nga rrëmbimi të cilin ja ka bërë tre policëve të policisë së Kosovës në territorin e Kosovës, pra çështja më nuk mund të thuhet se qëndron veç të deeskalimit, sepse ai tashmë është duke ndodhur dal nga dal, por te ajo se çfarë rrjedh pas deeskalimit, e që për mendimin ton është asociacioni i komunave me shumicë serbe dhe drafti statutit për këtë asociacion. Pra do ta shohim ditëve në vijim, javëve në vijim, që do të bëhen hapa konkret për zgjedhjen në veri, zgjedhjet e reja në veri, dhe për draftim të menjëhershëm të statutit të cilën e përmendin çdo herë në deklaratat e tyre publike përfaqësuesit e Bashkisë Ndërkombëtare. Zoti Perolli, ju përmendët planin tre pikësh, por a mund të themi se Kosova tashmë është pak vonë për të zbatuar këtë plan, për të vënë në zbatim këtë plan që është propozuar nga Bashkimi Evropian? Fillimisht duhet ta kuptojmë që në situatën e të cilën kemi ardhur, nuk e ka faj Bashkimi Evropian, por është kryekpot lojrat të cilat i ka bë Kurti me qeverinë e tij dhe në anën tjetër të kufirit Vučići me qeverinë e tij. Nëse keni mujt me pa deklaratën e djeshme të zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi, ai ka kriju skenare se si Serbia kënse po e luan një loj me Bashkimin Ndërkombëtare mbi korrizin e Kosovës në mënyrë që ajo të delë fitimtare në këtë betejë, e në ndërkohë për të njëjtat pika ne mund të kritikojmë edhe qeverinë Kurti që ka zhvilluar lojën si në arenë boksi për të nxjerrë një fitus atë. Pra nuk kemi të bëjmë me politika emancipuese ose me një, si të themi, dëshirë për zgjidhje konkrete dhe të përhershme në mes të dy vendeve, por shëndru në një politikë tifozlëku në të dy anë të kufinit, për mbajtje të pushtetit, edhe për të parë se cili është humsi e cili është fitusi atje. Ndaj që kjo ka qenë shumë e dëmshme dhe jemi
partia vetme opozitore e cila ka kundërshtu në thel një qasit të til nga qeveria jonë. Sa më shpejt që të largohet policia nga atje, sa më shpejt që të bëhen zgjedhjet e reja atje, aq më shpejt do të mund të shohim situatën ashtu siç është me të vërtetë, ashtu siç është pranuar në marrëveshjen e orit dhe në planin e zbatimit të më vonshëm. Pra situata ka rrjedh kështu siç ka rrjedh për shkak të asociacionit, jo për shkak të zgjedhjeve në vetvete ato. Aksionet e arrestimeve të serbëve në veri të Kosovës, referuar edhe dhunës që është bërë kundër gejforit dhe gazetarve, ju si opozitë si cilësoni? Shikoj, rendi dhe ligji sigurisht që duhet të vlejë për të gjithë territorin e Kosovës, por prapë situatën nuk mund të nxjerrim nga konteksti veç me një ngjarje që ndodha aty për atë. Po duhet ta dimë edhe më herët çfarë ka ndodhur para se të vinë data arrestimet dhe eskalimi i situatës. Kemi kryetar komunash atje, të cilët nuk kanë legitimitet. Pra, ata nuk mund të jenë kryetar me 3% të votave. Ka qenë një mesazh politik, bojkotimi i zgjedhjeve nga komuniteti serb në atë vend, sepse janë të pakënaqur me çasin që qeveria e ka ndaj pjesës veriore atje. Sigurisht, dhunën nuk mund ta mbështesim edhe duhet të ketë një lloj ndërhyrje e cila së cilës i paraprihet një marrëveshje politike. Pra në zgjidhet problemi veriut sepse me polici, sepse problemi veriut nuk është thjesht problem sigurie, është problem politik. Neve na vjen një çësje e re në dialog që krijon hapësirën për zgjidhje përfundimtare me Serbinë dhe që siguron pasqe të përhershme. Tani si qëndrojnë gjërat, Veriu është vend për prodhimin e tensioneve të vazhdueshme në momentin që ka mos pajtime në mes të dy palëve. Pra, që t'ja largojmë këtë lloj sentimenti Veriut, neve na duhet ta bëjmë një marrëveshje politike me serbët atje. Mm-hmm. Dhe marrëveshja politike për momentin është në kornizat të vjetra, të cilat na kanë parapri 10 vitet të fundit, që kanë kulminu me asociacionin. Pra, nëse shikojmë më gjërësër se qëfar ka ndohë në Kosovë për gjatë këtërë mujve, gjithë shka për rjedhë si në një lej hinke drejt asociacionit. Nuk po kemi si ti ikim kësoj teme, sepse kemi një kryeministër i cili nuk ka sjellë ndonjë projekt të ri për të integruar Veriun më mirë ose për t'i ofruar zërin qytetarëve atje. Pra, në vazhdimësi besojmë që pa një zgjidhje të përhershme, përgjithsisht nuk do të ketë paqe atje dhe do të jetë vatra e tensioneve të cilat do të nxiten edhe nga qeveria e Kosovës edhe nga qeveria e Serbisë. Dhe për këto duhet domosdoshmërisht të gjejmë zgjidhje politike. Veriu nuk mund të trajtohet vetë si çështje sigurie. Ndërkaq si u prit në qarshet politike në Kosovë lirimi i tre policëve një ditë më parë dhe kë bëni ju përgjegjës për arrestimin ose rrëmbimin e tyre? Nëse i shohim raportet që KFOR-i ka publikuar, atëherë mund ta themi pa pikë dyshimi që ata policë janë rrëmbyer në territorin e Kosovës. Pra ka pasur ndërhyrje nga Serbia në Kosovë për t'i marrë ata policë. Sigurisht që e kemi prit mirë, ajo është desht me ndodhë, por duhet të shohim pak për te i saj. Policia në përgjithësi, si në Kosovë, si në Serbi, është shëndrun në instrument të politikanëve në momente kyqe kur dëshirojnë të kthejnë sentimentin popullor ofër tëre. Pra, kur kanë vendime, kur kanë koncesione të më dha, po përdorim policin që ato koncesione me i fshehë. Nuk është e rastësishme që ata tre policë që u rrëmbyen me kamera, do më dhënë me inqizime, edhe praktikisht u poshtëruan publikisht. Po kjo është e qëllimshme. Këtë gjë ka bërë me qëllim vuçit atje, dhe kësi lloj arrestimësh, kësi lloj instrumentalizimi të policisë e kemë pa edhe nga kjo anë e kufinit. Do ta kuptojmë që tensionimi i situatës në vazhdimsi,
nëpërmjet trajtimit të veriut si çështje sigurie, veç e rrit potencialin e prodhimit të viktimave. Deri tash nuk kemi pas viktima, domethënë njerëz që kanë humbë jetën, por në momentin që ata qytetarë atje ti veç i trajton si potencial kriminal tek të cilët të dërgon policinë, nisitin special të policisë, sigurisht që rrit potencialin që atje të ketë razira, të ketë tensione dhe do shta të përfundojnë edhe me viktima. Viktimat kësaj radhe kanë qenë, viktimat më të mëdha kësaj radhe kanë qenë gazetarët që kanë raportuar atje, por do të mund të kishin qenë shumë lehtë edhe qytetarët të cilët jetojnë atje. Pra jeta atyre është në rrezik, edhe sigurisht e kanë humbë edhe besimin në qeverinë e Kosovës, ashtu siç besojmë që sentimenti për qeverinë e Serbisë po bjen. Pra duhet ta kemi parasysh gjithmonë kur flasim për trazirat atje, për tensionet atje, për ngjarjet që po ndodhin atje, këto kulmojnë me asociacionin. Kjo do të bëhet më qartë ditëve në vijim, javëve në vijim, por asociacioni është tema të cilën po mundohet me shmangë qeveria e Kosovës. E pikërisht në këtë temë duhet i mbajmë ata përgjegjës më së shumti, sepse asociacioni nuk është zgjidhja e përhershme në mes të dy vendeve, por një garanci për një status quo të re dhe negociata pa mbarim të cilave nuk ja udim fundin. Pra nuk e kemi një qëllim final nëpërmjet të cilit ne e shohim se ndonjëherë këto negociata do të përfundojnë. E kuptova. Mirë, ndërkohë duaj të ndalemi tek një tjetër insert ku disa senatorë amerikan i kanë dërguar një letër presidentit të SHPA-ve Joe Biden. Ndjekim dhe më pas rikthehemi. 8 senatorë amerikan i kanë drejtuar një letër presidentit të Shteteve të Bashkuara Joe Biden, ku shprehen të shqetësuar për tensionet në rritje në veri të Kosovës. Në letër vlerësohet përpjekjet e SHPA-s për depërshkallëzimin e tensioneve, por sipas tyre këto përpjekje nuk kanë qenë reciproke, veçanërisht nga Kosova, dhe shprehen se për shkak të kësaj qasje, ata kanë gatishmëri për të ndryshuar mbështetjen e Kongresit ndaj Albin Kurtit dhe Aleksandër Vučić. Senatorët gjithashtu janë shprehur të zhgënjur nga veprimet e fundit të qeverive të Serbisë dhe Kosovës, që rezikojnë mundësinë për normalizim, sipas tyre duke marrë vendime provokuese që kërcënojnë perspektivën e përmirësimit të marrëdhënieve bilaterale. Ata kanë kërkuar presion të shtuar diplomatik për t'i dhënë fund krizës dhe për të rifilluar procesin e nisur sipas marrëveshjes së Ohrit. Zoti President, Shtetet e Bashkuara kanë luajtur gjithmonë një rol konstruktiv në rajonin e Ballkanit dhe ne dëshirojmë që kjo përfshirje të vazhdojë, por nëse elementët themelorë të marrëdhëniesorë me Kosovën dhe Serbinë nuk janë reciproke, ju inkurajojmë të konsideroni hapa të mëtejshëm, thuhet në letrën e senatorëve amerikan. Mirë, zotë Perolli, a mund të themi se jemi në kushtet që SHPA mund të vendosë sankcione drejt Kosovës dhe nëse po, a mund të pasohen ato edhe nga Bashkimi Evropian? Siç është tani situata, ne e kuptojmë edhe e dim qartë që bashkia ndërkombëtare, BE-ja dhe SHPA-t janë shumë serioze në qasjen e tyre publike ndaj qeverisë së Kosovës dhe asaj të Serbisë, po sidomos ndaj qeverisë së Kosovës, që ka kulminuar edhe me kërcënime për sanksione. Pra këta janë me një mend serioz, ani pse në Kosovë qeveria me proponentët e saj qeveritar nuk po marrin atë seriozisht këtë punë. Pra ne në ditëve në vijim, nëse nuk ka një hap më tutje të deskalimit të situatës, mund të presim që do të ketë edhe sanksione. Por, ne jemi të bindur që do të ketë deskalim dhe Kurti do të tërhiqet nga veriu, sepse mbi të gjitha, për Kurti në shumë më rëndësi me mbajt pushtetin. Dhe këtë pushtet, ai do të mbaj me çdo kusht, sepse ashtu e parafytyron vetën në Kosovë dhe parafytyron projektin e tij për Kosovën. Pra ka të lidhun direkt me vetën. Duke pas këtë parasysh, nëse i rrezikohet pushteti për shkak të ndërhyrjeve të tij në veri, ai sigurisht do të tërhiqet nga veriu. Dhe do të tërhiqet. Dhe kjo tërheqje vjen sepse ky kryeministër tashmë ka pranuar një marrëveshje në Ohër dhe një plan zbatimit, i cili e parashet që veriu t'ia jep një lloj autonomie siç nuk e ka pas asnjëherë më herët. Pra, duhet ta kuptojmë që kërcënimet e bashkisë ndërkombëtare janë shumë serioze,
por ato besojmë që nuk do të vihen në shprehje, sepse qeveria e Kosovës do të tërhiqet. Është çështje ditësh, ndoshta javësh, por kjo qeveri do të tërhiqet, sepse në fund të ditës ne duhet t'ja bëjmë pyetjen vetit, çka përfitoi Kosova nga eskalimi i situatës në veri? Pse i vendosëm do flamur atje? Pse njënin prej kryetarëve të komunës së Leposavicit e mbyllëm në objektin e komunës për disa javë më radhazi? Cila është fitoria këto? Ata kryetar komunash nuk po ushtrojnë detyrën e vet. Ata kryetar komunash nuk janë legjitim. Pra, krejt çka ke bo me tensionimin e situatës në veri është prishje në marrëdhënieve potencialisht të pariparueshme me bashkinë ndërkombëtare dhe e ke shtyr një proces të dialogut për të cilin tashmë je pajtuar. Pra, na problemin me qeverinë e Kosovës e kemi për faktin që është pajtuar me një proces dialogu i cili në fund po prodhon asociacionin. Sa do të bëhet kjo asociacion në qershor apo në shtator është e parëndësishme, këta janë pajtues që do të bëhet. Dhe rruga tutje është atje. Dhe ky është rreziku më i madh dhe dëmi më i madh që po i bëhet Kosovës. E qartë, mirë, nesër më datën 28 qershor është edhe festa e serbëve, pra festa e shumë vitit, por çfarë mendoni se do të ndodhë nesër në atë festë dhe pasi është folur që mund të ketë edhe një veçshpallje të asociacionit, a mund veçshpallje të asociacionit nga këto serbë etnik? Kemi dëgjuar raportimet që një gjë e tillë mund të ndodhë, por nuk kemi konfirmim për këtë gjë. Këtë që ka kuptova nga mediat me sa poshtë në mëngjas, do të lexohet një deklaratë e Vidovdanit, si që i thojnë këto, por nuk e di më tutje se që ka mund të ndodhë. Presim që sigurisht komuniteti sërb të ushtroj rritet e veta fetare ashtu si që edhe i gëzojnë të drejta të ushtrojnë një si pjesa tjetër popullatës dhe shpresojmë që të mos përdoret si pretekst për eskalimet tensionim të më të tjeshën të situatës në mes të komunitetit sërb dhe pjesës tjetër të Kosovës. Mirë, zëtë Perolli, referuar dhe marrëdhënieve me ndërkombëtarët, mendoni se këtat fundit janë treguar pak më të butë me Serbinë? Unë mendoj që fillimisht ne duhet të kuptojmë se çfarë çështje ka pasë qeveria e Republikës së Kosovës ka shi veriu atje dhe pastaj të shohim kontekstin më të gjerë ndoshta gjeopolitik se çfarë është duke ndodhur. Nëse shohim kontekstin gjeopolitik, atë mund çdo njëri prej nesh kemi teori tonat, por qeveria Kosovës nga viti i kaluar, nga nisja e konfliktit në Ukrainë, pra ka pas disa leximet të gabume se çka është duke ndodhë në rajon. Fillimisht ne në momentin që ndodhi lufta, kemi pas presidentin edhe kryeministrin që në media ndërkombëtare kanë fol konstant për luftë. Pra këta kanë nxit një diskurs të luftës në mes të Kosovës dhe Serbisë. Edhe kanë quajt presidentin serb Putin i vogël i Ballkanit. Në të njëjtën kohë, sot është bënë një vjet prej kur është nënshkruar marrëveshja për energji dhe ne e dimë që edhe marrëveshja për energji edhe ajo për targa, për letër njoftime kanë arrit të bëhen vetëm pasi janë kriju tensione atje. Pra qeveria e Kosovës në mënyrë të vazhdueshme veriu e ka konsideruar si çështje sigurie së cilës duhet më qas me polici. Këta e kanë rreziku komunitetin serb atje. Imagjinojeni çfarë ndodh me targat ilegale atje. Ka pas qytetarë serb të cilët e kanë konvertuar targën ilegale në legale pra të Republikës së Kosovës dhe makinat e tyre janë dosh pastaj. Pra ai qytetar ka qenë shantazhuar për 2 ane, ka qenë shantazhuar nga qeveria në të njëjtën kohë edhe nga qeveria e Kosovës dhe në të njëjtën kohë nga qeveria e Serbisë. Në kësi shantazhi të dëfesht, sigurisht që bashkësia ndërkombëtare insiston që ajo pjesë e pra veriu i Kosovës të ketë një lloj qeverisje autonomie më të madhe dhe një siguri më të madhe për banorët që jetojnë atë. Po kështu s'ka qenë para 2 vjetë. Po kemi deklaratat të zotrit Escobar, i cili
proklamonte që çfarëdo marrëveshje e cila arrihet në mes të Kosovës dhe Serbisë është marrëveshje të cilën Shtetet e Bashkuara të Amerikës e pranojnë. Por këta kanë qenë të gatshëm të pranojnë marrëveshje të paqes së përhershme, e cila nuk e përfshin asociacionin, por i zgjidh problemet në mes të dyja vendeve. Ndërsa veprimet e qeverisë së Kosovës në vazhdimsi e kanë ngrit këtë lloj diskursi edhe këtë lloj insistimi për asociacionin nga bashkësia ndërkombëtare. Pra nuk është që kemi aqë shumë, si të themi, për gdhelje ndaj Serbisë, sa ka qërtim ndaj Kosovës për veprimet të cilat qeveria Kurti i ka ndërmarrë. Ato veprime ka qenë të dëshme, të rrezikshme, edhe veprimet të cilat në vazhdimësi i kemi kundërshtu, sepse e kanë minu një hapsin të re, një horizont të ri, për marrëveshje përfundimtare në mes të Kosovës dhe Serbisë. Pra, Kurti, opozitari diku revolucionar, ka përfunduar në kornizat e njëjta të dialogut që kanë prodhuar rezultatin e njëjtë. Në këtë në vazhdimsi e kemi kritikuar dhe do të vazhdojmë ta kritikojmë. Mirë, zot Perolli, për ta mbyllur, cilat janë dhe përgjegjësitë e Albin Kurtit për sa i përket gjitha lëvizjeve politike që ka bërë gjatë këtyre muajve të fundit? Zotri Kurti është përgjegjësi kryesor për gjendjen në të cilën gjendet Kosova sot. Pra, në vazhdimësi kemi pa ndërhyrje me policia atje, ani pse sa ishte në opozitë proklamonte dialog me serbët atje, ai dialog tashmë praktikisht ka vdekur, s'ka bërë asnjëherë dialog. Kemi pa që në vazhdimësi i ka si themi ne i ka rënë daullëve të sovranizmit për Vereun, e në ndërkohë nuk ka ofru asnjë politikë të re progresive, emancipuese që me integru Vereun e me integru qytetarët atje dhe me pas një marrëveshje përfundimtare që siguron paqen. Dhe në vazhdimsi e kem pa që në koncesionet të mëdha të cilat kjo është duke i bës, sepse në momentin që i kërkohet koncesion ose heqja nga pushteti, kjo e zgjedh me qëndru në pushtet, pra me bu koncesionin, ato koncesione po i bën me tension të jashtëzakonshëm, pra me konflikte të cilat shumë let mund të eskalojnë edhe ma shumë zësa që kanë eskalu. Pra nuk është thjesht hera por që pëndodhë, kemi për gjatë viteve të qeverisës Kurti që u bën gati 3 vite, kemi po disa herë tensione e eskalimet të tila, të cilat i kanë para kry koncesionëve. Pra marveshja Ohrit dhe aneksi zbatimit që u pranuan disa muj ma herët, nuk kanë ardhë si take it or leave it, si s'ka që fajta proklamoj ashtu, po kanë qenë dakordans në mes të Kosovës dhe Serbisë për të cilat është pajtu edhe Kurti edhe Vucicit. Pra pikat në atë marveshja, me rend, këta i kanë pas disa muj ma herët, si që kemi po dhe draftës që ndalë një media, dhe këta i kanë pranu ato. Pra tashmë ka ndodhë pranimi, pavarësisht që në nënshkrimi nuk ka ndodhër. Por, për me shqit këtë pranim, Kurtit po i vynë tension, sepse një marveshje të dëmshme, kur e qetë në horizont me luftën, atëherë bëhet ma pranushme, po thoi ne jekëm luftës, sepse e pranum këtë marveshje. Kjo është iluzive, sigurisht, këtë marveshje duhet të refuzojmë me çdo kusht, sepse asociacioni është në fakt pushtet paralel, i cili është recet për tensionet të vazhdushme dhe nuk garanton në asë një moment paqe të përhershme në mes të dyja vendeve dhe asë zgjidhje të problemeve tjera që ne kemi me shtetin e Serbisë. E qartë. Mirë, zotë Perolli, ju falenderoj shumë për gjitha këto informacione që ndatë sot me ne. Ju falenderoj juve. Ju falenderoj edhe ju të nderuar teleshikues për vëmendjen, bashkë do të shihemi sërish në emisionin e ardhshëm. Nga Ungri, Selezendeli, mirupafshim.